Faleminderit zotëra. Mem përshëndetje edhe juve në studion e juaj kanalit Diet. Si është ju Niku këtë ditë? Si po shkojnë punët? Si është marrëdhënia me kontraktorët, sidomos? Po ne kemi disa kontraktorë të cilët kanë filluar punët sidomos në infrastrukturën rrugore që lidh Unikun me bjeshkën e Unikut që apo siç quhet emërtimi kodifikimi rrugës Unik Gjerovic. I cili është angazhuar në këtë vit, po mundohet që ta finalizojë një pjesë të rrugës, sepse kjo rrugë është me kontratë afatgjate dhe ka një kosto të lartë, po shpresoj se këtë vit do të kemi afër 56 km asfaltim edhe në drejtim të bjeshkës në rrugën Unik Gjerovic. Mirë, po më intereson tek shërbimet komunale, si është cilësia e shërbimeve komunale, kryetar? Tani, këtu shërbimet komunale është Komuna Unikut ka një organizim të mirë sa i përket edhe shërbimet administrative që marrin të gjithë qytetarët në Unik, por edhe shërbimet në arsim është kemi rekrutuar staf profesional këtë vit, kemi pasur fatin që kemi pasur kuadra që do të kanë konkurruar dhe janë përfshirë në arsimin në arsim. Dhe kemi ofruar edhe shërbimin e jemi të këndërtu qerdhen për grupë moshën 0-5 vjeqet, cila do të përfshirë fëmijët të kësaj grupë moshe, por kjo pritet vitin e ashëm të ofruat edhe kjo shërbim në arsimin e fillor të Unikut, para fillor. Pra, si vlerëson ju, ka kapacitet komuna që të ketë ndonjë ndërmarje, përveç ju menaxhoni vetëm me ndërmarjet regionale, apo jo? Jo, ne nuk menaxhojmë as me ndërmarje, po marim shërbime për tyne, por ne jemi në bashkëpunim me ndërmarjen regionale që është në PEJ, po i kryjmë shërbime sa përket menaxhimit të mbeturinave. Keni drejt të një përfaqësuesi në bord në këto ndërmarje apo? Jo, nuk kemi akoma, besoj si tash do si do të bëhet ligji i qeveria do mendoj një organizim ndoshta më ndryshë sa për legislacionin. Nuk kemi ngjarje, por shërbimet e kemi kryer. Ditaj tani me operator kanë qenë privat të angazhuar, po për shkak të kostos jashtëzakonisht të shpenzime shumë të mëdha, operatori ka pas pa mundur të kryj me një rezultat pozitiv të quaj financiar shërbimin, sepse është numri shumë i vogël edhe i banorëve apo i ambesnive të cilët, sidomos gjatë këtyre sezonit prashtim verës që është i rritur, është më i madh, kurse sezonit dimëror dhe vjeshtës është edhe pranë verës, është numri shumë i vogël i ekonomive familjare të cilët janë të kyçur në pagesën e shpenzimit. Pra, që ta qartësojmë, kryetar, Komuna Unikut nuk është që ka përfaqësues të kompanitë të rajonale, si është ndodhë në komunat e tjera, në fakt, ku janë 3-4 komuna, se cila komune ka nga një përfaqësues në bord që e mërën. Jo, nuk kemi, po shpresuam që do të kemi këtë vit, po si të bresim, jemi në besedje dhe shpresuam që kemi, do të kemi përfaqësues në bordin edhe në si Unik, komune, sepse edhe përpara në vitin 2005-2007 ka pas përfaqësues të vet. Komunat e regionit, por ne nuk kemi akoma përfaqësues aty. Nuk e di as ngjarën, thëm të drejtën se si është organizuar kjo ndërmarrje publike, qoftë në menaxhimin e mbeturinave, qoftë te ushqyerjet. E di që shërbimet edhe te ushqyerjet, edhe te menaxhimit të mbeturinave kemi filluar me ndërmarrjet publike regionale me kryenin e Unik dhe po kryen me një cilësi jashtëzakonisht e mirë. Me qartë e kuptova. Mirë, më vije mirë, për flasim pak për çështjen e ngrohjes, janë furnizuar shkollat me lëndë djegëse, si do të qëndroj në fakt në këtë aspekt? Po, vitin e kaluar kemi pas jashtëzakonisht probleme me furnizim me drunë, edhe që startum me dikun në dhe fund të dhjetorit edhe me për të shërbi qytetarën në komunin e Unikut. Si vjet kemi siguru të gjitha furnizimet janë me kohë, janë të përgatitura, për nxemje dhe po besoj se nuk do të kemi probleme qoftë me ngrohjen, qoftë edhe me furnizimin e drurës, sepse me kohë jemi furnizuar me furnizimin i drurës të shkollave dhe fillore dhe të mesme. Mirë, kryetar, uroj që natyrisht të jetë dimër sa më i lehtë dhe të ketë sa më shumë shërbime kualitative komunale. Kjo është urimi im. Këtë mandat shihni ndonjë keni ndonjë projekt të caktuar, ndonjë synim sa i përket çështjes së shërbimeve komunale, do të provoni të bëni diçka? Po, ne tash kemi fillu me përkrajnë edhe të qeveris, kemi ndërtimin në stacionit e autobuzet, që aty do të kemi mundësit që shërimit e transportit të jenë më të mirë të organizuar në këtë drejtim, dhe po mundohemi që edhe shërbimin shëndetësor kemi arrit të organizojmë miksin në qenën miksis familjare, dhe të të kemi 7 ditë në javë, 7 pejore 07 dhe në orë 21, 7 ditë në javë, dhe të kemi
fejro 7 me gjithë dhe në orën 9 në mbramje, që e kemi 7 dhe avë, kemi pas një fatën që kemi marrë edhe 4 mjek me konkursin para 2-3 muajve, dhe në këtë drejtim kemi marrë edhe afër 500 premierë dhe kemi ngritur kapacitet çfarë na është lejuar nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë deri më tani. Ne kemi një kërkesë që kemi prapë rritje të stafit, në mënyrë që këtë shërbim të afrojmë 24 orë, 7 ditë në javë për qytetarët e komunës Jonikut. Vlen të theksohet dhe të arban se në qendrën e kryesore të mjekësisë familjare, shërbimet e shëndetësore marrin edhe fshatrat për rreth edhe të komunës Deçanit që kanë më afër qendrën e kryesore të mjekësisë familjare, por edhe të komunës së Gjakovës. Dhe në këtë drejtim besoj se shërbimet, nëse na lejohet të rapet për kraje me rritje të kapacitetit të stafit në qendrën e kryesore të mjekësisë familjare, do të kemi shërbimin 7 ditë në javë 24 orë për qytetarët e komunës së Jonikut. Mirë, faleminderit shumë, kryetari Çeknasi, që ju bata drejtë për drejtë. Faleminderit edhe juve, uroj shëndet e gjithë të mirë. Ky emision përkrahet nga projekti Demos, i cili implementohet nga Helvetas dhe mbështetet nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë dhe qeveria e Zvicrës, Suedisë dhe Norvegjisë.